Unë do të kem një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me zonjën Lajda Porja. Java që shkoi është karakterizuar nga temperaturat të larta, shpeshherë ka favorizuar gjithashtu edhe vatrat e zjarrit. Fundjava ka shënuar temperatura rekord. Çfarë do ndodhë në vijim? Do të kemi stabilizim apo do të vijohet me këto temperatura? Zonja Porja, të përshëndes. Faleminderit. Shëndetje. Në fakt të mbetemi në ndikimin e valës, edhe pse her pas here do të kemi një tërheqje. Sot presim temperatura 40 gradë në disa qarqe, në Shkodër, në qarkun Elbasanit. Problematika ka qenë pothuajse gjithë verës. Elbasani ka shënuar temperatura mjaft larta, Berati po ashtu. Presim rreth vlerës 40 gradë, ka një tërheqje të valës të martën dhe të mërkurën mjaft të lehtë. Do thoja, ka një rënje me të paktën 1 ose 2 gradë, por mbeten sërish temperatura mjaft e larta dhe sërish dita e prepta aktivizon në valën Sharon, e cila ka përfshirë pothuajse gjithë pelgun e Mesvellë. Nuk mund të them që përgjatë kësaj jave do kemi një ditë të freskët. Relativisht ka rënje me 1-2 gradë pothuajse pa ndjeshme. Problematikë është situata edhe në orët e para të mëngjesit, dhe rriten akoma më tej temperaturat minimale, duke i bërë net tropikale pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Dhe ajo çfarë është më problematike, duke u referuar dhe kronikës suaj për zjarret, është parametri i erës. Parametri i erës gjatë gjithë këtyre ditëve, edhe në vijim, të paktën deri të premten, është problematik, sepse edhe pse paraditja ka një erë relativisht të lehtë nga ora 16:00 pas ditës, le të themi deri në orën 21-22 të mbrëmjes, era her pas here fuqizohet, drejtimi i saj nuk është fare i favorshëm, por është në disfavorin e zjarrit, sepse fryn nga jugu dhe jug perëndimi, pra nga deti drejt tokës. Kjo bën që edhe në zonat ku vatrat e zjarrit janë të vogla, e shpejtësia e fuqishme e saj bën që të përhapet drejt territorit, pra drejt tokës, dhe mbetet problematike pothuajse gjatë gjithë javës, sidomos nga ora 4 e pas ditës, pra rreth orës 16:00 dhe deri në orën 9 apo 10 të mbrëmjes. Ky është edhe intervali ku kemi edhe forcim parametrit të erës, dhe do të jetë kryesisht e marta, e mërkura dhe e ngjat. Këto do të jenë tre ditët ku era shfaqet problematike, dhe kjo sjell një zgjerim të vatrave të zjarreve aty ku ka zjarre. Për sa i përket temperaturave, mbetet një javë nxehtë. Edhe pse e marta e mërkura dhe dita e njëjtë ul termometrin në 38 gradë, që janë mjaft të larta, sërish dita e premte rrit termometrin në 40 gradë. Qarqet ose zonat me temperatura më të larta dhe problematike janë kryesisht në brendësitë të territorit, pasi via bregdetare, duke përjashtuar Velipojën që ka temperatura deri në 38 gradë, pjesa tjetër e bregdetit është 34-35. Problemi është Shkodra, Tirana, Fieri, Berati, Gjirokastra, Tepelena, Elbasani. Këto janë qytetet që shënojnë temperaturat mjaft e larta, nga 37 deri në 40 gradë. Më pas është Verilindja problematike, Kuksi dhe Hasi me temperatura 36 gradë, dhe zona e Korçës shënon 34 gradë, janë temperatura mjaft larta, të cilat në fakt do të na shoqërojnë pothuajse gjatë gjithë muajit, edhe pse her pas here do të kemi ndonjë freskim. Freskimi do të jetë i lehtë, pothuajse i pandjeshëm, sepse 2 apo edhe 2.5 gradë me këto vlera nuk janë shumë të ndjeshme, sidomos si e ndjejmë ne edhe organizmi njerëzor. Po, zonja Porja, kjo javë që vjen me temperaturat larta edhe madje edhe me erë, pothuajse gjithë gushti sipas asaj që that do të jetë i tillë, po pas kësaj jave çfarë do të ndodh me erën, duke qenë se shqetësimi më i madh në momentin që flasim janë vatrat e zjarrit në gjithë Shqipërinë? Nuk ka sinjale të mira në fakt, sepse edhe pse të premten kemi një zbutje të parametrit erës, është fundjava e cila ndryshon totalisht qarkullim, dhe kur kemi ndryshe qarkullim të masave ajrore, era forcohet ndjeshëm, është e shtuna dhe e diela e cila mbetet mjaft problematike për sa i përket parametrit erës, edhe pse temperaturat ulen të shtunën dhe të dielën, ku termometri bie me të paktën 2 apo 3 gradë, freskohet relativisht moti i krahasuar me javën, forcohet parametri i erës. Nuk ka gjasa që kjo javë të ketë ndonjë ditë të cila të ketë një erë të lehtë apo jo problematike, duke përjashtuar vetëm orët e paradites. Pra, pjesa e dytë e ditës dhe mbrëmjes mbetet problematike, madje e shtuna dhe e diela do të ketë një erë akoma më të fortë. Pritet që nga java tjetër të kemi një ndryshim dhe një stabilitet të erës, por kjo mbetet për të thënë të paktën ditën e premte ose në fillimin e javës tjetër se çfarë do të ndodhë. Qartë. Zonja Porja, faleminderit shumë. Të urojë ditë mbar. Faleminderit. Mersi.